Kam një përvoj në bitë 33 vjetë në sistemi e drejtësisë. Në fakt ndihem i motivuar, ndihem i plotësuar, ndihem edhe i vlerësuar për çfarë kam bërë, për shkak të profileve të ndryshme që unë kam ndjekur gjatë gjithë këtyre viteve, profilin e prokurorit, të juristit të administrat, të avokatit, të gjyqtarit përqetues, të drejtuesit të lartë administrativ në institucione publike dhe jo publike, të hartuesit të ligjeve, të punimeve të ndryshme shkencore, të gradave shkencore që kam. Pra pak a shumë, ndoshta nuk është e lehtë që të flasësh për veten tënde, se do ishte më mirë që ata që më njohin dhe kanë pasur mundësi të përballen me punën time, të japin vlerësimin e tyre. Jam sot këtu ose e kam filluar këtë proces për një motiv të fortë, për të qenë pjesë e kësaj gare, për të qenë pjesë e sistemit drejtësisë, duke patur në vëmendje që gjykata e lartë pati një reformatim kushtetues që bëri të mundur përfshirjen në sistem edhe të atyre që vinë nga bota akademike. Nga ana tjetër, eksperjenca ime afër 28 vjeçare në fushën e së drejtës administrative është një vlerë që unë ja njoh vetvetes dhe që natyrisht më motivon për të qenë pjesë e kësaj gare. Sigurisht që qenia për rreth 13 vite si gjyqtar në gjykatë kushtetuese është një avantazh që unë ja di vetes dhe në fakt është një vlerësim për mua që kam qenë pjesë asaj gjykate në një kohë që ajo gjykatë ka bërë një jurisprudencë të zhvilluar dhe qenia në atë gjykatë ndoshta më motivon më shumë për ta sfiruar për të qenë pjesë e gjykatës së lartë. Sigurisht që është një mandat i plot 9 vjeçar që kërkoj të marr në gjykatën e lartë, një mandat i plot që besoj se është i mjaftueshëm për të bërë të gjitha ato gjëra që ti synon ti bësh për gjykatën e lartë, e cila është gjykata supreme në vend. Natyrisht duke menduar që si është situata në sistemin e drejtësisë, duke menduar si është situata sot në gjykatën e lartë, kjo është një sfidë shumë e madhe që unë marr përsipër. Por ndoshta është edhe një lloj përgjegjësie, apo një përgjegjësi shumë e madhe që unë ndjej për ta marrë përsipër këtë detyrë, për më tepër edhe për pozicionin që kam pasur gjatë gjithë këtyre viteve, dhe duke besuar se do të përballem. Do të përballem me një vështirësi që në fakt nuk është e lehtë, por që ndoshta është nevoja që gjithsesi nga ne të japi atë maksimumin e mundshëm për të bërë të mundur që të qetë pjesë e sistemit të drejtësisë i cili po ringrihet tashmë. Për sa i përket kritereve, juve i keni vlerësuar ato dhe nuk po ndalem tek to, po pse unë synoj të jem pjesë e kësaj gjykate, në fakt do doja të evidentoja sfidat përpara të cilave ndodhet gjykata e lartë. Faktikisht sfidat janë shumë të mëdha dhe ajo që unë mendoj që është një sfidë kryesore është të gjitha ata që do të jenë pjesë e kësaj gjykate duhet të mendojnë për ta shndruar atë gjykatë lartë në një gjykatë ligji. Në një gjykatë ashtu siç kushtetuta ka përcaktuar tashmë. Marrja e masave organizative procedurale që lidhet me mënyrën se si do të evitohet apo do të evadohet të gjithë numri i çështjeve në gjykatën e lartë, sigurisht është sfidë e dytë, që është ndoshta thelbësore. E treta që unë do të mendoja është dhënia e legitimitetit të këtij institucioni. Gjykata e lartë ka nevojë për të marrë legitimitetin që i nevojitet. Sepse nuk është problemi se ai do vetë gjykata e lartë, por do opinioni publik, e do sistemi i drejtësisë në gjykatë lartë, një gjykatë me të vërtetë, ashtu siç kushtetuta ka përcaktuar, si një gjykatë që do të zhvillojë jurisprudencën, do të zhvillojë praktikën. Por ndarëtatrysh, duke menduar për këto sfida, ka objektiva. Unë kam objektivat e mia, dhe unë jam përpjekur t'i rendis në platformën time objektivat në pozicionin nga gjyqtarit të ardhshëm, që sigurisht është një diçka që është e vështirë të bëhet vetëm nga unë, por është shumë e rëndësishme kur ti jep shembullin tënd të motivosh të tjerët apo të motivosh për të tjerëve për të bërë atë që sot ka nevojë sistemi. Një strategji institucionale është shumë e nevojshme për gjykatën e lartë. Ajo gjykatë nuk ka një strategji.
dhe një institucion pa strategji është vështirë të operojë. Kështu që kjo do të jetë tosha si një lloj kërkesë e parë që unë do kisha ndaj vetes time dhe ndaj kolegëve të mi për ta profiluar një strategji të tillë. Ajo që është thelbësore në këtë strategji është si do të përshtatet struktura organizative e gjykatës lartë në këtë situatë apo në këtë realitet kushtetues ligjor në cilin e ndodhemi. Një situatë shumë problematike për sa i përket çështjeve të shumta që ka kjo gjykatë, një numër astronomik i çështjeve që është në fakt i përballueshëm në momentin e parë, por mendoj që mund të përballohet nëse duke filluar nga njësia e shërbimit ligjor, që është një strukturë e re ngritur pranë gjykatës lartë, e cila nëse do të riformatohet në kuptim jo të ndryshimit të ligjit, por të shtimit të numrit, apo do të ndihmohet me strukturat e tjera administrative brenda saj gjykate, të cilat mund të jenë drejtori sodimore apo një qendra e dokumentacionit, apo specialistë ndryshim që lehtësojnë punën në njësi shërbimi ligjor, unë mendoj që është një hap i mirë për të menduar për evadimin e çështjeve të shumta që ka kjo gjykatë. Identifikimi i çështjeve ligjore është një objektiv i tretë, që do të thotë identifikimi i çështjeve që kanë një lënd. Nëse unë do të flas për pjesën që unë synoj të jem, që është pjesë e gjykimit administrativ, sigurisht që përcaktimi i çështjeve me lënd për të kaluar pasaj tek ideja e një projekti apo një vendimi pilot është një zgjidhje që sjell një risi në situatën në cilën ndodhet sot gjykata lart. Dhe vendimet pilot janë vendimet më të mira që ndihmojnë shumë për të evaduar një pjesë mirë të çështjeve. Sigurisht që ridimensionimi kushtetues i gjykatës lartë për të qenë një gjykatë që unifikon praktikën, që zhvillon praktikën, është objektivi kryesor në funksion të gjithë objektiveve që unë përmenda. Dhe pa u ndalur tek natyra e veçantë e çështjeve administrative, se ka shumë çështje që unë të paktën i kam evidentuar në platformë se ku do bëjë unifikimin e çështjet administrative, por unë vetëm thjesht po i përmend. Nëse do kemi në vëmendje një natyrë të pasër kasacionare të gjykatës lartë, ku rekursi nuk mund të jetë një mjet i zakonshëm, por është një mjet i jashtëzakonshëm, i cili do të bëhet vetëm për zhvillimin dhe për unifikimin e praktikës dhe jo për çështje të provave, siç ka ndodhur rëndom, apo shmangja e konflikteve që ndodh sot e mosmarrëveshje të kompetencave ndërmjet gjykatave administrative dhe gjykatave civile, apo problematika që ka të bëjë midis gjykatës kushtetuese dhe gjykatës administrative për aktin normativ dhe për aktin individual, si ku është objekt shqyrtimi, çështjet e pronave, të cilat kanë një konflikt nëse një pjesë e tyre janë çështje civile apo administrative, apo problematika në lidhje me marrëdhënien e punës, mund të jenë fokusi kryesor i disa çështjeve unifikuese që ndoshta gjykata e lartë mund të shpëtojë një pjesë të mirë të çështjeve administrative.